Rrugova është një ndër qendrat turistike më të përshtatshme për të zhvilluar aktivitetet e ndryshme për skijim. Mirë po, për shkak të gjendjes pandemike, turizmi dimëror kësaj here është paksa më i kufizuar. Kështu thonë pronarët të cilët ushtrojnë bizneset e tyre në këtë zonë. Skënder Thaqi, nënkryetari i Odës së Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës, thotë se bizneset në Bogë janë të gatshme të presin të gjithë vizitorët edhe përkundër gjendjes pandemike. Në muajin nëntor, në Rrugove dhe në Magra fillon në Bogë, fillon sezoni dimror, po problemi ka qenë domethënë që nga fillimi i pandemisë që në muajin mars ka qenë një periudhë shumë e rëndë, shumë e vështirë në sektorin hotelerisë, gastronomisë dhe bujtinave, domethënë që ka Rrugova, ka kjo pjesë e Rrugovës që është aq e bukur domethënë dhe që frekuentohet shumë. Kur them që frekuentohet shumë, ka qenë shumë e frekuentuar domethënë. Kurse kjo periudhë na ka zbogluar dhe ka një rënje drastike domethënë dhe shumë problem. Ky kompleks ka kapacitet të mjaftueshëm për të gjithë të interesuarit. Dhomat e hotelit, si dhe ato të vilave, janë në shërbim për turistët. Ne kemi 9 vila. Aktualisht sot që po flasim domethënë është fund java, ka diçka prej villave, po shtonja këtu veç është e frekuentuar, po si thonë ne që me një lule nuk çel për verë domethënë. Me një ditë në javë çfarë do bosh? Çfarë do bosh domethënë? Çfarë do të mbulosh domethënë? Na ka qelluar një thes i shkyr dhe nuk po dim ku janë gjithë harrin më parë. Pronarët e bizneseve thonë se interesimi i vizitorëve është shumë i vogël krahasuar me vitet e shkuara. Ka të interesum jo gjatë krejt javës, po më shumë ka të interesum të vikendeve, zakonisht një pjesë e musafirëve që vinë këtu janë edhe nga Shqipëria, dhe viset të ndryshme të Kosovës, mirë po na kemi pas edhe për momentin musafirë edhe nga diaspora në fund vitit, domethënë në dhjetor dhe fillim të janarit. Ka të interesum, mirë po luksi është më shumë për gjatë vikendit se sa ditëve të javës. Pandemia nuk ka ndikuar aq shumë në ardhen e musafirëve, po ka ndikuar në biznese shumë. Lokalet janë ndufë më mshel prej orës 8 në pramje, që ajo ka ndiku pak ma shumë, vizitorët kanë me të rrugave, se vetëm bizneset kanë pas ndikim prej pandemisë. Kështu numri i turistave është goxha i madh. Edhe përkundër gjendjes pandemike, në Bogë vizitorët nuk mungojnë. Po i herë këtu s'ma merr mendje këtu vetë pandemia frigohet për kësaj mrekullie natyrore. Nuk e besoj kurse. Por gjithatë në kujdes jemi se duhet më kujdes, por këtu kena kalu bukur shumë. Po pandemia ka ndiku gjithandej, domethënë edhe në për vende ku janë pak më me traditëna, domethënë në Alpet ashtu qiellat e na ka ndiku me të madhe kjo. Fatmirësisht tash pak borë erdh, këto ditë jem ty i shfrytzu, ta shkojmë atutje. Po kurset po vazhdojnë, nuk po ndalem, interesim ka, po prapse kjo pandemi pak ka ndiku. Do me thonë të masa e madhe. Ka ndikuar në reduktimin e të interesuarve? Po, në reduktimin të interesuarve, kështu që pak jemi të hendikepuar ndoshta edhe me njerëz. Ndikuar dhe ndikon gjitha poret e jetës. Sidomos që 2-3 vjet e pesi ka fillu jo vetëm për ne, por që e ka përfshi krejt botën. Kështu që edhe aktivitetet sportive, gjitha sporteve, edhe sportit skimit, apo sporteve stinore, i ka pru në atë shkollën më turq. Për viteve të kaluara këtu për shkak që vu më mirë janë shtu disa villa, disa lokale dhe ku kanë ndriç pak staza. Edhe po shpresoj që me shtyt sa më shumë. Pa i Bogën e kemi si shtëpi dytë na. Vim shpesh. Po si vjet është shumë më mirë se vjetëve tjera. Vjetëve tjera nuk ka pas as borë me skiu. E si vjet staza është shumë më mirë. Jo shumë larg fshatit Bogë gjendet edhe Kuqishta, një destinacion tjetër turistik, i cili ofron po ashtu shërbime të ndryshme për vizitorët. Ne realisht gati jemi, po pothuajse për shkak kësaj gjendjes e cila na ka kaplu gjithëve, kërkesat, puna, gjitha pothuajse janë përgjysmë. Edhe ne realisht gati jemi, po tash se mvaret, a mos ka far ndryshimit masave prapa, apo diçka tjetër, nuk dihet, nuk varet prej neve, ne pothuajse jemi të gatshëm, pavarësisht se kërkesat janë shumë dobta krahasim me vitet e kaluara.
Realisht kemi një 10 dhoma të tilla si kjo, që janë një dhomë që me ka 4 shtretër, një banjë dhe në xhemin e kanë me dru. Po ashtu edhe vilat ashtu të njëjtin kapacitet e kanë, një dhomë që me ka 4 shtretër, në xhemin e kanë me dru, po momentalisht për momentin janë bosh. Sa ka dëmtu biznesin e juaj pandemia? Realisht as shumë na ka dëmtu sa që po shihet që vetëm me arrit me mbjetu për momentin se dëmet janë shumë mëdha. Po presim tash. Realisht vikendeve kemi punu nga pak, të cilat ka pas kërkesa më shumë se sa gjatë javës, kështu që urojmë që ta kalojmë sa më shpejt. Për shkak kësaj gjendjes, domthonë kjo pothuajse ka një vit që ka filluar dhe gjatë verës edhe në prag festave, çmimet nuk janë se si kanë qenë, ka zbritje, sidomos për ata që rrinë disa net, jo vetëm për nga një natë. I ofrojmë zbritje goxha përshtatshme. Edhe për kundër gjendjes pandemike, këto fshatra ofrojnë mundësi të shumta për vizitorët, e sidomos fshati Buk, me shtigje të skijimit të përshtatshme për të zhvilluar sporte dimrore, për skiatorët profesionist dhe fillestar, e deri të shkolla e skijimit.